Shumë lumtur që të ndaj këtë hapësirë me Erjon Mustafaraj, ato që kinemaja shqiptare e njeh akoma të thrasin, me ato imazh të kemi në mendjen tonë, Beni ecën vetë, me një sfidë tashmë, me një sfidë regjizoriale, si regjizor, për filmin e tij The Shot, ose Çkrepja, dhe ka një titull provokues, me Q, jo me Sh, dhe unë isha në dyshim të vija Q, për Sh të këtë titrat. Mirë se erdhe, Erjon, kënaqësi që je këtu. Mirë se gjeta një, në mëngjes, se dielli sa program bukur keni. Ama më të rezet e dielli të verë, ma gri. Shalla zbutën me qi. Reze mirësie, të ngrota, të freska, nga një shushu, se janë gjitha bashkë. Ajë sa i duhet. E ke prafa të rezet e shtatorit? Të kujt shtatorit? Të shtatorve të dikurshë, kur ke që mbeni. I shalla mbas një javë, na fillojnë ato rezet e shtatorit atë tërshme. Ta kamë se na plasë. Mirë, po, kur bëhet fjalë për rezet të mira të ngrota, ato janë të shëndetshme. Rezet shpirtërore. Rezet shpirtërore. Faleminderit që më keni ftuar. Kënaqësi që jeti këtu sot. Do t'i marrë me radhë të gjitha, pak nga të gjitha do të prekim. Si ato gatimet që kemi në tryezë, do provojmë me zë. Beethoveni me patate, mëlqeu. Mëlqeu krasi. Para pa pam. E bukur ishte. Tradam, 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 tradam. Tradam, tradam, tradam. Para pa pam. Pam para pa pam. Unë them të shkojmë ti provojmë tani se ka bukur sa. Po e mua por eksi më. Po eksi, do të çojmë më vonë, se do të flasim për The Shot. Është projekti juaj i parë si regjisor. Kështu që është një sfidë regjizoriale, regjizor, producent, se gjithmonë ke qenë prapa kamerë, tamam para kamerave, do të thoja. Tani vjen në një sfidë tjetër ku ti duhet të menaxhosh gjithçka. Për çfarë bëhet fjalë? Me këtë film shkojmë për pak ditë në TIFF Festival. Kështu që është një nga projektet që ti e le të themi supozohet që e ke më të mirin deri tani. Po filmi domethënë ka, siç e dim, ka shumë aspekte të cilat mund të punosh në të. Unë si aktor i vogël filmi kam kuptuar që filmi nuk është protagonisti që e bën, por është i gjithë grupi gjirimi që e bën këtë film. Pra janë përpjekjet e gjithë aspekteve ndryshme kinematografike. Dhe duke u rritur gjithmonë jam njohur më shumë me aspektet e ndryshme, domethënë me gjithë këto se kush është rëndësia e skenarit, e ngjarjes, e prodhimit të filmit, të regjisë, më ka intriguar gjithmonë regjia e filmit, sepse si i bukur shikohet te Tatxhano se si punonte me ne fëmijët, e kupton, dhe na fuste në një kanal që se kishim menduar në herë, domethënë nga fëmijë që luanin blotra gjithë ditën dhe çfarë ndodhte si vinin mre, çfarë bëj. Tashmë duhet i përsërisnim gjërat nga 7 herë për ta xhiruar në film dhe fillova të kuptoj se kush ishte e bëra mirë dhe kush ishte e bëra keq gjës. Dhe kjo më dha një sy të mpret në çik për regjin. Gjithmonë e kam pasur qef regjin, por duke studiuar për aktor, pasi shkolla jonë ishte e specifikuar për aktrim në teatr, dhe ne që kishim luajtur filma që fëmijë në njëherë edhe para gjykoheshim, pasi ishim na thoni që okay, ju jeni minimalist, loja juaj, jo për zëri, jo për portreti, nuk e di, kishim ca para gjykime të tmerrshme në atë kohë, me zorë madje na fusin në shkollë. Kështu që atje në shkollë nuk mësova shumë nga filmi në shkollë, por aktrimi, duke qenë vetë aktor, më ndihmoi, duke parë me syrin e regjizorit, më ndihmoi shumë të kuptoj botën aktoriale, se sa e rëndësishme është aktori që të portretizon këtë rol të cilin ti ke shkuetur. Aq më tepër provova në këtë film provova të thyej disa limitet mia, duke u munduar të tregoj një histori që buroi nga mendja ime, e inspiruar, po themi, nga fakte të vërteta të 1900-s, ku Edith Durham erdhi dhe bëri fotografi të personazheve ndryshme në gjitha trevat shqiptare. Kjo më intrigoi dhe mendova ç'është sikur të marrim një personazh, një nga ato personazhet e fotografisë, si ka qenë jeta e tij, që arriti deri këtu të bëjë këtë fotografi. Dhe filmi për këtë flet, përveç se një linje të dytë që ka, që thot, si thuash në fjalë të tjera, që gishti që shkrep aparatin fotografik të bën të përjetshëm, ai mund të shkrepi dhe këmbën e pushkës edhe të heqit. Pra, sinopsin që kam këtu për të lezuar, me gjithë trailerin që do të shoqëroj regjia, Shqipëria viteve 1900, tek filmi The Shot, përball dy koncepteve të një fjale të vetme, shkrepja. Gishti që shkrep këmbëzën e pushkës dhe ai që shkrep aparatin fotografik. I parit merr jetën, i dytit jep një kujtim të përjetshëm. Noari, një fshatar i varfër, rrezikon gjithçka ka për të qenë i përjetshëm kujtimi i familjes së tij. Është një film me metrazh të me 23 minuta. 23 minuta. Nuk ke filmin me metrazh shkurtër. Por intensiteti i filmit të lë të mendosh, domethënë me çfarë ka marr feedback,
të lëndë mendoj që filmi mund të zgjasë. Logikisht si skenar për mua ishte, ishte filmi plot, por në pamundësi bugjeti, pasi këtë film e vetë prodhova, si thuash, me miqtë e mi duke gjetur fonde personale, edhe me gjithë grupin e punës. Si producent, po, aktorë dhe shkëllqyre, grupi punës kam rapa që ndimoj dhe u futën në këtë film duke besuar tek skenari, sepse çuditërisht të gjëra ndodhin në Shqipëri akoma që krijuesit, kur kanë qef diçka, punojnë me gjithë shpirt dhe e duan të, të prodhojnë diçka. Dhe shpresoj që... Sa për kastën e aktorve? Kasa aktorë është e mrekullueshme. Vetë i madhi deri kombit Bujara Seriu pranoi, pasi lexoi skenarin, pranoi të jetë roli i Beut në film. Edhe ka bërë, besoj, një nga rolet të veçantë të karrierës tij, pasi gjithë rolet e tij janë shkëlqyeshme. Kemi Lulzim Zeqen, një aktor me shumë emër i teatrit kombëtar, por edhe i filmave ndryshëm që ka filluar karrierën këtu e më së 20 vjet. Kemi Erin, Eri Ysaj, një aktore po e teatrit eksperimental, vajzë shumë e talentuar, kam parë në disa shfaqe dhe ajo më ka impresionuar me portretizimin e fotografes angleze. Dhe gjithashtu Nadia Manci, që është një vajzë, nuk mund të them që ka filluar karrierën e saj si, si aktore, por ama është në industri, në modeling, por bëri një pun të atashme dhe pse s'ka asin fjalë në film, do më thënë, figura e saj është shumë e besueshme dhe në njerëzit ata që e kanë parë thonë që ku e ke gjetur këtë vajzë? Ishte një zgjedhje e re kjo. Po flas tu janë katër karakterë. Tani për te asaj që është bërë se punë kastës lojës së aktorëve. Ti vetë ke patur të vështirë për ti komanduar ndërkohë që ti e mësuar të tjerët të komandojnë. Me thënë drejtën ushtrova gjithë ato gjëra që nuk doja një regjisor të bënte tek unë. Edhe u bë shumë e thjesht puna. Në fillim fare e nisa me këtë ide që unë duhet të jem grup, sepse këta janë yjet e mi që do më thonë historinë që kam në mendje. Dhe çfarë kam unë në mendje nuk do thotë që do të shprehet në atë mënyrë në film, kështu që dola nga vetja dhe mundova të shikoj se çfarë sjell kjo histori që kam në mendje në realitetin të cilin e futën filmin. Pra, nëse në mendjen time mund të ishte kudo, nuk e di, historia mund ndodhte në Shkodër, në Tropoj, tashmë u gjuruan Gjirokastër. Pra ne jemi në Gjirokastër dhe do i përshtatemi këtij vendi, kësaj lloj tradite, kësaj gjuhe të folur, prandaj edhe filmi na e kam quajtur Çkrepja me ç. Sepse Gjirokastritët ashtu e thon Çkrepja. Ke zgjidhur një formë dialektore pra. Një formë dialektore. Nuk është korrekte, por është intriguese. Është intriguese. Që dikush thash e ka shkruar gabim, se s'ka mundësi. E bëra me kastile thjesht për të sinopsin që më kishe dërguar. Pasi filmi, titullin e tij ka The Shot. The Shot. Filmi që The Shot, sepse është në anglisht. Dhe përnim The Shot, The Shot. The Shot është shkak. Por në të një të mënyrë dhe në anglisht, thuhet kjo fjalë përdoret për të dyja, edhe për shkrepjen e kamerës, edhe për shkrepjen e këmbëzës pushës. Ky është vetëm fillimi si regjisor, ke në plan dhe projekte të tjera? Kam shumë projekte të tjera të mia, duhet të eksperimentoj çik më tepër me diçka të dikujt tjetër, sepse kur je në lëkurën tënde dhe diçka që e bën vetë ndihesh i sigurt. Është vështirë kur kërkon do të gjesh sponsorat, kërkon të dikujt tjetër, okay, dhe horizonti është më i madh, dramaturgjia më e mirë mbase ndonjëherë t'i jep më shumë vend për fantazi edhe për të krijuar më tek. Kam në këtë film duhet të vlerësoj punën e DP-s, Director of Photography, Arenit Gjëmbale, i cili edhe për atë ishte filmi i tij i parë, një djalë i mrekullueshëm me një talent rrallë që e ka xhiruar, domethënë kemi xhiruar këtë film për 5 ditë, gjë që ishte shumë e vështirë të bëhet me produksione të tjera dhe filmi ka një cilësi në kamerë, në fotografi të mrekullueshëm. Duke ditur se sa e vështirë është sot për artin, është një arritje besoj të realizosh të kopësitësh një film me të gjithë elementët, komponentët që i duhen aty. Ti edhe ato vështirësi sa duhet të jesh i përgatitur të dalin gjallëzim dhe të pengojnë shumë punë. Duhet besoj edhe të gjithë shokët e mi të tjerë që më ndihmuan në rolet e tjera që ishin aq shkëlqyer, disa nga ata nuk janë fare aktorë, disa nga ata janë aktorë të roleve dyta, por pa përjashtim të gjithë një kooperues të paparë dhe nuk e di, mbase ajo mënyra ime e punës e bëri gjën që të rrjedhi, pa mburë shumë veten, por ecë mirë të gjithë. Vetëm për pak ditë do të shkoj në TIFF Festival apo. Në TIFF jemi përzgjedhur në TIFF që është nderi i madh. Ishte nga një nga gjërat që unë dua ta sillë filmin në TIFF ta bëja premier. Pasi është nga festivalet më prestigjioz, fillon në datën 23 deri në 29 shtator, do prezantohen filma të mrekullueshëm nga e gjithë bota. TIFF-i, do me thënë, ka një
Ka 21 vjet që ndodh dhe është shumë prestigjioze të jesh në një festival të aq më tepër që është një film që flet për kulturën, traditën shqiptare dhe i takon të jetë premier të këtij. Presim që të gjithë jetën që në moshën 60 vjeçare në art. Ke eksperimentuar të gjitha fushat e artit, që tek filmi, teatri, one man show, emisione, televizionin, ke prekur shumë e shumë fusha. Ku është Maja, ku do të dëshiron të arish, do të dëshiroje të arije, dhe filit nga këto zhanre nuk do t'i rikthesh e më. Po, besoj që nuk kam duke i provuar, duke munduar t'i provuar, sepse zhanret janë shumë t'aq më tepër që lindin dhe gzime, si thua që i britet zhanreve të ndryshëm, nuk mbaron kur së provuar e ato, por me aj sa kam provuar, më intrigojnë, pasi nuk kam qef të kem një pun, si thua që të zakonshme, të përdiqme të rjetu. Gjithmonë duhet të inovoj, diçka të bëj, diçka të rejë, që se kam përbuar, kështu e kam si natyrë. Kështu që mund t'i rikthejmë çdo gjë, nuk e kam problem fare, ma dje edhe gatimit, sepse... Edhe në gatim ke marrë pjesë programe gatimi. Tanadam! Tu bëmeme tani Albana. Po lërë tani se në ashtu në... Ja, ja, këtë mua, të e mërja. Po besë se durun edhe pak, se kam dhe disa pyeti. Shë të darë një peshk, peshk është aja? Jo, jo, pull. Pull është? Shafë. Peshk me kratë. Mona, bëjshë gjërë. Kuj kishim mua betin e përru? E kishim tani po kalim të filmat në Amerikë. Dhe ushimit të provokon. Filmat që ke luajtur në Amerikë, për jetën që ke bërë ande, aktivitetin artistik, Po mund të them që Amerika për mua ndodhi direkte sa po mbarova në 91-shën, kur të gjithë shumica emigruam, unë në pata fatin të shkoj në Amerikë, kuptohet me shumë mundime, së pojim asaj rrugë, por atje fillova të punoj në teatr, që mbas 6 muesh që isha atje, dhe bëra shumë produksione teatrale, u organizova në Boston më tepër ku jetoja, dhe në Worcester, Massachusetts, ku fillimisht e nisa, dhe mund të mbrojmë mbi... 20-30 produksione teatrale që kam bërë nga musicals, drama, komedi. Dhe kështu lëvizën Los Angeles, në Los Angeles ku është Hollywood dhe është qëndra e kinematografisë amerikane, ati e fillova të hy si aji me një shpat, me një shumë dorë duke qarë ato ferat që gjejë një rukëtimen dhe bërë këtë gjarë rukëtim, jam shumë i lumtur me rukëtimin tim pasi njeri u vetë kër i përvojnë gjërët e kuptonë Sa e vështirë është të shkosh nga pika Kupton dhe kontrastin përstaj, diferenci që kemi ne Por gjithmonë bëhet me let Jam i sigur që dhe ja rekomandoj Gjithë artistëve shqiptarë që të provojnë Hollywoodin, tikin që këtejt në hapin Venet prapë që të zemi i pun Shkojnë të provojnë një ratjes Do këna që në mos filma kamarierin me sigurit Do të bëjnë Mirë, po gjithësi Një eksperiencë more Një eksperiencë e mërë këllushme kanalizuar vetën tënde me kredite tua si shkrimtar, producent, eksperiencë që ke marrë ndej për ta kaluar pastaj në këto produksionet që ti po realizon. Përveç se kam qenë në disa produksione shumë të mëdhaja hollywoodiane, po themi diçka produksione si Killer Man që ishte 20 milion dollar, dhe ti shikon punën e tyre konkretisht, por më tepër mëson vetë se si komportohen njerëz, se si arrijet suksesi, dhe mundohem të aplikohet të banvërsi se ne jemi një shoqëri ndryshe, dhe gjërat i ndryshe në jërë, puna jonë duket komplet amatoreske për para punve që bëm bota, po themi, por jemi, sigurisht jemi drejt një rrugë të duhet të kryojmë një pavarësi dhe aqë më tepër, diçka është hapur, një rrugë është hapur, pra një artist që vete sot të dalim kjo se bëm shaka që... artisë dhe punojnë kamarierit, nuk kam se, pasi një rrugë për ne është hapur, kemi ambasador shumë mirë të artit, si Dua Lipa, pa përmëndë një, pa përmëndur në qindë, që kanë shkuar dhe në kanë ndyshuar faqen në botë. Imajin, imajin. Një artisë që do shkojnë nuk do luaj më roli kënë kësterë, është për e zëmë me vrasja, por mund këtë shansi që bëbaj, ndoli bëbaj, ah, sa po dhe du, Cirkule, Kështu që mos këtu janë unë prapë. Në cili rol? Me mund plakë, po bëje një plakë. Ua, me ceker, unë, ku mi keni gjithë të fotografi? Po ku ti kemi bëmi, ti komentojmë së bashku disa foto. Ceker, unë inglezi. E duke në kur shkohën fillim në Los Angeles. Në Los Angeles. Ke qënë miri. Dhe ke eksperimentuar dhe me luku nërë pasere. Po, po, tani, edhe tani, vazhdoj e eksperimentoj. Flokët si kam ashtu, për i kam vënd, sa për... Nuk duhet në zirë, për i qipë në zirë. Pak, se sa të rritët, nuk duke shumë që në kjo. Pas sa kohë do të shojmë këshu me flokë, sa kohë të duhet në kembjell.
Aș, me vite. Desha të bësh filmin e 10 tëndin. Besoj duhen janë në muaj, thanë ato. Hermera, hiq patulla slëkun. Dhe ti oje ka narkotë të tjera, mund ta hiqësh vërtet ulla slëkun. Shikon, ti mund të bësh çfarë duash, por ne me atë imazh të kemi në mendje, me Benin. Me Benin. Beni ecën vet. Të trasin akoma, ka ngelur si njoll ajo. Njoll e bukur kinematografike. Të gjithë kemi një fëmijëri, domethënë sa veta kanë fatin që të kujtohen si fëmijë, nuk besoj shumë përveç se fotografive që kemi si kujtim në atë kohë. Ka mbetur ndonjë gjë nga Beni tek ti? Po nuse ime thot që ja njësoj, ua, ai djali të surat. Çfarë, s'ka dëshirë surat. Kurse unë nuk e di, am bërë shumë në djallëzuar, kam qenë shumë i pasër atë. Am bërë shejtan fare. Kush të ka bërë shejtan? Jeta. Ka bërë jeta. Jo jeta ke filmi, mua më qojnë jeta. Pra ndaj të nga të mova. Ky ka qenë filmi parë, 6 vjeç, ti përzgjidhesh për të luajtur një film. Më pas, me... Po pra, në ati, do me thënë, ndodhi ajo, sa bukur ky fëmia, i çuditshëm. Dhe pastaj nga dal, fillon, do me thënë... Më kujtoj pak disa momente nga... filmi, nga përzjedhja, nga roli... Nga Beni? Nga Beni. Po ka shumë moment, për shumë duhet kujtoj diçka ke Tomka, se duhet dalë ke kjo ideja e kthimit të një dëshirë në një punë zakonshme, dhe se si njeriu duhet të përqendrohet tashmë, iku ajo faza, po themi, ajo glorit edhe famës, tani duhet përqendrohesh që të punosh. Filmi dytë, pra, je një aktor i di, ke kaluar eksperiencat, e ke marrë famën, Dhe ma është më seriozisht, pra, punën të rolin dytë. Po, duhet shtorë të njëse, nuk është ajo excitement si për ertë partë. Ani e ke kaluar njërë atë, të është bërë e bezdishme. Po, duhet të regojë që kësë gjërësinit e Dalxhanës. Po, gjironin tonë, këndë ishte temperatura 20 gradë. Ne duke gjironin, që veshme ato, gjaketë, kostume, ku e dimu që më këshim vesh. Je lekë gjithë gjërët bashkë. Gjepët e mbushën me salam për qenin, se më kisha ta qenë e vogël, via njëra, era salam, do me dhe një tërë. Ku fëmijët beracit ishën të gërullar, ke lumi ata, ata për qef, ata brek të vogële të bardha ata. Va, blau, ndej, unë rria kështu, të bëja 10 orë gjime, djesa në pikon të kështu, por rria ma një guri, por shifë që asë gjithë flotë, vjen të gjanë, të të mënë, qëke? Shtashmë hiqë, tashmë, po, po mendoj, tashmë, ne unë tu duke përnuar në kone e verë, si tjerët bën qef, a, bën qef, tha ata, prit, tha se ta të regurë një që, një të shku atyre, quna ata gjithë kohën, që përshumë. Njërin nga ju kush do vijë, tha se duhet ta kemë tha këtu për gjirimin tjetër. Edhe ku lëshuan ata gjitha imi i forti, kape, mbyt këta tjerë që mos dinë e doli, pa më shiko që bëjnë ata, më tha më, për të futur në film, kurse ti e në film, hajde lej lafe, tani gati për gjirim. Ua, shok. Se duke përderi sa e mbanë mënd të kagoditur, si një këshile, kemë bakë. Me cilën nga këto personajet kemë më tepër afrimitet, ose në gjanë më tepër me karakterin tëndë? Mund të them që Beni ishte shumë pasi vërtetësisht fëmija luan veten edhe atë në më tepër zonja Gjano na do me thëna qonte drejt asaj rrugë që duhet të jemi sinqerë dhe kemi që të ka përzjedhur ty dhe që është gurit për rolet e më pasë po sigurisht për shumë dyshimet janë për zëmë në kur gjiruan Benin u gjirua për para fshati pastaj në fund qyteti, do me dhënë, edhe pse duhet luaj një fëmi i qyteti, a i shgjiruar në basë fshatit. Pra dhe nuk është kuptuar e ndushimi kush është paluqja, apo quni, e rëpto një shkathët. Po mërësi se ka ndodhë në brapsh. Pra nuk e di, e kisha atë vetin të hyja me sinceritet roleve. Këtë tonë ka, them, përfituruar gjithmonë babajnë tim, kur ka qenë i bogur, sepse e ka qenë mosha ati gjatë luftës, dhe me ndoja si mund t Por kuptohet kërë shofë sot, them që nga që i takon një epoke tjetër e si film, ne si fëmi ishim fëmijët e 70-ës, nuk ishim fëmijët e 40-ës. E mendon tjerë, Jozi, mund t'ishte karjera jote nëse nuk do t'ishe përzgjedhur nga zonja Gjano, me qënëse ju i thoni këshumë për të luajtur Benin? Mbaj mund diçka që ku isha i vogle, kisha shumë qef aktrimi, më maja punon dhe në stratë, mësoja për mund që këto rolet e gjithë stratës e përtorin, dhe diçka... Do me thënë dje që do isha ke artë, kisha dhe vesh muziket, mirë do isha, por që do isha aktor jo, e nisa me violin, do bëhesha, mama në kam pas violiniste, kështu që donde që të mënde violinist. Edhe vetë studiove dhe për tromp. Ne, për tromp, gjyshi donde që të bëhesha jurist, po se të gjova gjyshi se më u futa filmit. Shë bërë jurist tani, zdo flisin bashkë të në. Zdo flisin, zdo të kshaftuar, po si dhjeshe, nuk i ti. Shë dhe isha misionit tjera. Por, do me thënë jeta morja drejtim dhe unë vendosa instiktivisht të ndjek atë dhe t'i jepem qefit, si të rëse,
Mm-hmm. Në në artist bëhet nga zori. Përveç artit, pasioni tjetër i Erionit është edhe peshkimit. Kam parë foto, peshkimi, si, peshkon... Në sportet që më pëlqen më shumë. Masa mund të theme edhe i vetëmi. Të bëndëvarur më duket. A? Edhe po, i vetëmi që të pëlqen? Peshkimi, po për themi ka disa forma peshkimi. Unë preferoj dhe vetëm peshkimin, më dhe vetëm atë ditë bëj peshkimin në nuj, që më do më pa bombële, sigurisht edhe me bombële mund të putesh, po mua më pëlqen apnea që zhytesh edhe me pushk deti dhe mundosh je ball për ball me atë peshkun e gjorë, që ti mundosh ta presë sot i këtë seri zë shprit. Edhe kështu, e diti kë peshk vrasim ne, zoj? Zoj, e di kë peshk vrasim ne? Ha? Jo, nuk e di. Vrasim trimin, sa i të vjen për ball, po? Kuriozit, po? Se kuriozit është qashe vjen, edhe budalajt. Se budalaj, e, los për qefën e vetë. Prikacaku është pëton, se fshihet. Prikacaku, me vrapja, këtësit që fillim, shu që, kini parasysh, në botën të njëtën tjetër, po t'jeni peshë o njerës, prikacak, t'jeni mos u bëni trima. Sa shpesh peshkon, edhe ku peshkon? Edhe... Sa mundi, dhe më thënë, me ëndra jam natë për natë atje, e kam qef, atë, mm-hmm. Nuk e di ajo, bota në nuj të kryon një dimension tjetër, je komplet në një, si, kush është fjallës, e s'po e gjerë në fjallës, e si është një fjallë shumë. Je vetëm, je larkë çdo gjëje. Je vetëm edhe pra brënda gjithë shkaj, edhe më ke një aureolë. Një botë të madhe në New York. Edhe pse nuk mund të bash shumë frymë, pa ajo një minuta, nuk e di se sa sekonda mund të rish në nuj, është diçka, shu që pandaj nuk... Pra, aty arru në diçka, nuk kujton se ke... Që do të shkoj në Mars, se kështë dita e ashtu ndjetë, dhe... Mars, shkoj gjithë Mars. Je në nuj edhe nuk ke që farë të kërkosh, as sponsora për filma, as gjë, je larguar. Gjithë si do të rekomendoje peshkimin? Peshkimin do rekomendoja shumë, sepse peshkimi është një sport e para punës, fizikisht është i përsosur, po edhe më ndërrisht si thua është të relaksion dhe të bënë, kur del nga ti je komplet relaksuar, je shkëputur nga bota e përditshme, pra është si thua është një gate to another world. Dhe një diçka të fundit për vajzën tënde, një marrëdhënie ngushtë me të, si e çdo babaj me vajzën e vetë, ka marrë rrugën e artit vajza? Faleminderit që ma kujtove derën time bukuroshe, që bën 21 vjeç si vjet dhe studion për fashion design, mm-hmm. është një nga shkollat më të mira të Amerikës, më ka surprizuar pasi ndoqi zanatin e stërgjyshes vetë, gjyshes time, mm-hmm. pa e ditur e fare, që, sepse kuptohet e vogullu nga kisha treguar që gjyshe këshushu, por dea e ndoqi vetë atë e gjetë dhe jam si thua shpirtërisht një qetë, që besoj që shpirti i gjyshes time që më ka dashur ai shumë zonjës Elina, tashmë është duke mbrojtur vajzën time. Pra, të pak të këshu e përkthej unë në mëndin time, mm-hmm. dhe kjo më që të sot. E të bënd të ndihesh mirë. Më bënd të ndihesh mirë. Bukur fort, me siguri që me i baba si Erioni ka për të esur dhe për të qënë një vajz ka që mirë, Sa e jam e mua, e jam e mua, e jam e mua, e jam e mua, e jam e Hajde më Erion, hajde të ham në një gjë. Si që atë rrujeze në ka për Albana. Jo, po isha në limitet e emisionit, ndaj e dhe. Ja, që sa bukur. Bukur dhe me leduodin tënë, me një pjesë, sa të bukur që e kemi ndërtuar. Mama, ma bëdhe një fërë, hajta bëj një fotografi këtu të kemi. Po do kishim provuar diçka, e se na e bëjnë quna foto, po kemi kohë dhe në publicitet. Një foto me Erion Mustafa Raj me këtë djallë artist. Faleminderit Albana. Bon. Je një konsumues i mirë, i përzgjedh ushqimet, ha çfarë të del përpara, mban një stil kujdes. Bëj shaka, më bëj shaka sa aktora. Ja. Ja more ti, ja. Ua çaj pas e bëra ti një lavë të zotit më. Ku jetë cila treta e tij? Tani ke gjithë ajo, mos e kam problem fare. Të gjitha. Futi unë. Do ta marr me vete apo se do ham ty që ta provojmë? Pila provojmë ti një. Merr me vete ose ulesh aty dhe konsumon derisa u mbaroj me tëftuarin. Se për ta ja provon as thuaj pa. Ta provojmë çik pa. Ti gatuan vetë apo vetëm nusja? Po gatuaj, familja ime gjithë kanë gatuar. Siç thash, unë kam shumë qejf gatimin, gjë nga gjyshi Daja ka restorante, Daja Sandri në Boston ka restorante, po Daja në program gatimi, s'ke bërë do. S'ke bërë apo ma. Më të nxehtën zgjodhe, më të nxehtën zgjodhe. Më të nxehtën zgjodhe, më të kemi. Ja një regjizor që ndre kokë lartë. Ka shopin, ka shopin. Do në djekë kjo se më zgjodhe. Po hajë të shkretës, po presim, Ragi. Ti fry. Po hajë të shkretën të kuptojmë si ka dalë. Se ti e i pari që po e provon, ne s'kemi provuar akoma, Erion.
Do bjerë tani. Opa, ma, mos, bërni, mos, me zi të sogu më këto, mos. Po do bërni i mene. Gatimi jo që nga magnifik. Tani, ta besojmë se je aktor, se kuptoj, duat bërë serios. Të kalojmë publicitet. E ka qarë. Në mërë këtë dushme. Të bëftë mirë. Eshe jo, pja, shumë faleminderit që jeni. Shumë suksese. Shumë faleminderit. Për gjitha projektet e tuar, Arjon. Ne kalojmë në publicitet të rikthehemi sërish në Rezidielli.